bim broma. Shqipëria ka marrë një goditje të rëndë në imazh në 15 prill kur parlamenti holandez me një shumicë të pazakontë të majtë dhe djathtë votoi për rikthimin e vizave me Shqipërinë. Sipas deputetëve portokallit, droga dhe prostitucioni janë vënë në kontroll të kriminalëve shqiptar, që pas kanë përfituar nga regjimi pa viza prej dhjetorit vitit 2010 për të marrë në kontroll aktivitetet kriminale. Sigurisht këtu ka disa të vërteta që duhen thënë. E pare se krimi organizuar nuk e ka pasur kur problem në vizin e lirë. Si që thoshtë dhe vetë deklarata, kriminelet janë organizator të trafikut ilegal të njerëzve me të gjitha mjetet dhe kanë patur sukses pikërisht sepse shqiptarët, në munges të vizave, zgjidhin të lëviznin me mënyra të tjera. E dyta Holanda ku drogat e leta dhe prostitucioni janë legale nuk priti shqiptarët që të zhvillon të bizneset kriminale që lidhen me to nga dritaret e kuqe të Amsterdamit dhe deri tek porti Rotterdamit. E treta, sigurisht zgjedhjet europiane janë të dera dhe shqiptarët janë target i lehtë. Aq më tepër kur edhe në Tiranë opozita thotë se kriminalët kanë lidhje deri lart me qeverinë. E vërteta tjetër është se rezoluta holandeze është paradoksalisht sukses edhe i Bashës, edhe nëse ai s'ka ndikuar fare në të. Por njëkohësisht dhe goditje personale ndaj tij, sepse ishte ai protagonist kur vizat u hoqën në dhjetor të vitit 2010. Por në Tiran, mobilizimi të vetëve, goditja e Holandës në gjarët e rinësi dhe sinjalet e empirjes e qeverisjes, do t'ishin mjaft që opozita të fute me entuziazm në zgjedhjet lokale. Sot në Këshillin Kombëtar, Basha ka folur për herë të parë për mundësin e marrjes pjesë në zgjedhje në shkëmbim të garancive të duhura. Ashtë ashtu si që paralajmëroi dhe Real Story të hënën, fillimi një procesi të ri të Bashës, aty të rikthimit në sistemin që braktisi 2 muaj më parë. Për këtë do flasim sot, sigla. Se vini në Real Story, pa humbur kohë prezantoj ftuarit e mi, zoti Tritan Shehu, ish ministri i punëve të jashtme. Mbrëmje zoti Shehu. Mbrëmje. Faleminderit që jeni me mua sot. Zonja Klajda Gjosha, ish ministre e integrimit evropian. Përshëndetje zonja Gjosha, faleminderit që jeni me mua sot. Zoti Sokol Dedja, zëvendës ministri i punëve të jashtme, përgjegjës për çështjet e integrimit. Faleminderit që jeni me mua zoti Dedja. Mbrëmje. Dhe zoti Pascal Milo, ministër i ish ministri i punëve të jashtme dhe profesor i historisë imi dhe i shumë brezave me radhë. Faleminderit profesor që jeni me mua sot. Zoti Dedja, pavarësisht çfarë mund thuhet ky, edhe nëse nuk është dështim për qeverinë, minimalisht ky është dështim për Shqipërinë apo jo? Kjo rezolutë. Tani kjo rezolutë dështimin ndaj qeverisë së Shqipërisë? Jo, ndaj Shqipërisë, prandaj po them, edhe nëse nuk është dështim ndaj Sokol, sigurisht po gabon prap. Jo edhe herë. Edhe në prezantimin ishte shumë i njanshëm. Po, dakord, ai është komenti im, zoti Shehu dhe u mbaj përgjegjësitë mia. Un po them vetëm po prandaj po i drejtohem, edhe sikur mos ta pranoj që është dështim për qeverinë, ky është dështim për Shqipërinë. Shkak është qeveria? Po patjetër, po. Kush është shkak tjetër këtu? Po ta flasin njëherë qeveria, apo patjetër, pra, patjetër, po. Në hapje ju përmendët disa probleme me këtë jo vendim, po kërkesë të parlamentit holandez. Tani përveç problemeve që përmendët ju, ka një problem shumë më të madh se ato. Problemi është që kjo kërkesë nuk ka asnjë bazë. Çfarë kuptojmë me bazë? Ka legjislacion të Bashkimit Evropian, ka një rregullore të vizave që përcakton qartë cilat janë kushtet, rrethanat e jashtëzakonshme, të cilat mund të çojnë në aktivizimin e këtij mekanizmi të jashtëzakonshëm që është pezullimi i përkohshëm i regjimit liberalizuar të vizave. Dhe bazat që vendos legjislacioni i BE-s i votuar nga të gjithë vendet edhe nga Holanda janë 4. Ose një rritje masive e kërkesave për azil, ose një rritje masive, do t'ju a them është apo s'është, ose një rritje masive e emigracionit pa rregull, ose një mungesë bashkëpunimi në riadhësimin e emigrantëve të pa rregull të kthyer, ose një rritje e tillë e kriminalitetit nga vendi në fjalë, që të përbëj rrezik serioz për sigurinë e vendit. Ne keni patur një raport policisë dhe një raport prokurorisë holandeze që ngritën të parat alarmin për këtë. Po i marr me radhë nëse plotësohet në një nga këto kritere. Megjithse mocioni i parlamentit holandez i referohet vetëm kriterit fundit, të çështjes së kriminalitetit. Kërkesat për azil janë në ulje. Unë mund t'ju jap shifrat, por shifrat i dha vetë ministri i drejtësisë dhe i çështjeve të sigurisë holandez në parlament.
shifrat e emigracionit pa rregullt, e emigrantëve të kapur në Holland apo të kthyer janë në ulje në 2018 krahasim me 2017, pra jo vetëm që nuk ka një rritje masive siç e kërkojnë kushtet e përcaktuara qartë me indikator sasior, por ka ulje, sigurisht që bashkëpunimi në riadhësimin e emigrantëve të kthyer, emigrantëve pa rregullt kthyer është i rregullt. Për sa i përket kriminalitetit, se kjo ishte ajo që u tha në mocionin e votuar. Përsëri, nuk po jap shifrat të mia të qeverisë, po jap shifrat që dha ministri holandez i çështjeve i drejtësisë dhe i çështjeve të sigurisë. Shifrat e kriminalitetit janë në ulje. Ai dha shifrat 700 të pandehur shqiptar në vitin 2016, 499 në vitin 2017 dhe në vitin 2018 476. Pra e thoni që ja ka futur kot në ulje. Këtë do tretat e parlamentit holandez që kanë votuar këtë rezolutë. Nuk po them unë këtë, apo të mocion? Këtë e tha qeveria holandeze. Dakord, pra dakord. Unë po them edhe sikur gjitha këto të jenë vërteta, se ju merrni me çështjen e integrimit. Dhe sigurisht çështja e integrimit apo është çështje politike dhe çështje perceptimi. Dhe kur ne presim që të presim një përgjigje, jo nga Bruxelles, jo nga Komisioni, por nga Parlamenti Europian, pavarësisht se të pak në sinjalet që unë mund kam marrë, është se ndoshta kjo do të shtyhet për në shtator së bashku me Maqedoninë, po gjithsesi është një goditje e rëndë për imazhin e Shqipërisë. Këtë do ta pranojmë apo jo? Dhe të gjithë shtojmë pyetjen se pse. Ajo që unë dua të them është që ky akt është i pabazuar në fakte. Dhe kjo ka rëndësi dhe për imazhin e Shqipërisë që ju po përmendni. Sa kohë që ka ulje të kriminalitetit, sa kohë që ka ulje të kërkesave të pabazuara për azil, kjo nuk ka pse të jetë dëmtim për imazhin e vendit. Dhe sa kohë që faktet për të bazuar këtë kërkesë nuk ekzistojnë, të dhënat, se komisioni duhet i paraqiten të dhëna sasiore, mund ta shpjegoj më vonë mekanizmin si funksionon, pastaj pasi nëse vepron qeveria holandeze. Sa kohë që baza nuk ekziston, atëherë duhet të parë motivimi i këtyre partive. Dhe motivimi nuk lidhet me realitetin. Po me çfarë lidhet? Në teren. Motivimi lidhet me arsye që ju i përmendët. Për zgjedhjet, zgjedhjet europiane. Tani, etika diplomatike nuk më lejon që të komentoj shumë politikën e brendshme të një vendi antar, por faktet flasin vetë. Faktet flasin që nuk ka një bazë faktike për ndërmarrjen e këtij. Po trita. Po. Së pari një herë unë dëgjova zotin zëvendësministër, ishte tare kuale si zëvendësministri tjetër para 24 orë 24 orësh që foli. Dhe kjo është një fatkeqësi e madhe në ministrinë tonë të jashtme, jo në ministrinë tonë të jashtme vetëm, por në qeverinë shqiptare, që kërkon të fshihen mbrazë gishtit, të bëjnë si struci. Unë jam absolutisht ndjek keqardhje të madhe, shumë të madhe, për atë që vendosi parlamenti holandez. Një vend antar i Bashkimit Evropian, një vend demokratik, një vend me tradita të forta demokratike, një vend partneri i rëndësishëm për ne, dhe mori një vendim të tillë ekstrem ndaj Shqipërisë. Po të nisësh me logjikën që ka qeveria shqiptare, qoftë zëvendës ministri i jashtëm, zotëria që është unë sa me neve sot, qoftë zëvendës ministri tjetër që e dëgjova par dje që foli, qoftë ministri i jashtëm i vërtet që foli para një dite, po të nisësh me logjikën që kanë këta zotërinj, ka vetëm një rrugë. Do të mblidhet nesër Parlamenti Shqiptar dhe të kërkoj përjashtimin e Hollandës nga Bashkimi Evropian. Se ne jemi vend kandidat, se jemi antar, sepse Hollanda është i vend që shpif, Parlamenti Hollandez me 2/3 e vota shpif ndaj të tjerëve, kërkon të bëj agresion ndaj Shqipërisë, dhe zotëria e ka shumë gabim që nuk e thot të vërtetën, e nuk e agreson ky Hollandën, po thotë unë jam diplomat. Jo, është zonës minister, që ose ky me ndonë dhe gjikonë, që Hollanda na ka agresuar ne, këtë të i parë që të agresoj Hollandën. E të kërkoj bile edhe proces gjysor, gjysh nërkomtar, për të vendosur imazhin Shqipërisë. Po nuk është kështu. Unë e them me keqardhje të thellë që nuk është kështu. Nuk është absolutisht kështu. Është prekur një pik e rëndësishme e konditave. Pika e sigurisë europiane. Nga kriminaliteti. Ke raportin e Europolit, pak ditë për para, ku rendit Shqipërinë në grupet, kriminalitetin shqiptar, fatkesisht, në grupet të cilët cënojnë sigurinë europiane, është grupë specialistësh, nuk është grupë politikanësh. Jo, kështu ishte edhe në Ndrangheta italiane, ë? I Ndrangheta italiane ishte, po. Grupet e motociklistëve,
dhe edhe kriminaliteti shqiptar. Nëse ju mendoni që është nder për ne të krahasohemi ndragën italiane. Nuk është, po flasim për. Jo, është tjetër gjë pasaj. Der nuk është. Është tjetër gjë pasaj. Nëse ne duhet të justifikohemi, po të krahasohemi ndragën italiane. Unë e konsej për turp të gjë. Jo, po dakord. Një sekondë. Po flasim për një gjë konkrete. Pra, nëse ne mendojmë gjë konkrete. Nëse me, po pikisht sepse është cënuar pika e sigurisë europiane, pika një nga kriteret për të rivendosur vizat. Është janë brenda kriterit, fatkeqësisht. Nuk është se janë jashtë kriterit, siç kam dëgjuar që thonda zotërin që drejton ministrin e jashtëm. Janë brenda kriterit. Si përkufizon kriterit. Dhe atëherë kur sënon sigurinë e vendeve për katse të Bashkimit Evropian, diçka tillësh. Unë tash po më çoqëti fjalë për fjalë, po kështu është ajo. Koncepti ky është rritje masive e kriminalitetit që sënon sigurinë nga vendi në fjalë, e tillë që të përbëjë një rrezik serioz për sigurinë e vendit anëtar. Po pra çfarë thash unë? Kjo kërkohet që të dëshmohet me shifra. Tha, me të dhëna. Zotri, këtë shifra të dhëna tregojnë ulje jo rritje. Shifra të dhëna që zotri, këtë ta tha Europoli para pak ditësh. Që kriminaliteti shqiptar ta ka futur në grupin cili, që kërcënon sigurinë. Cili raporti Europolit? Për 3 ditësh. 3 ditë përpara e ke. Të dhënat e cilës periudh ka i raport. Atë gjej ti, më sill ti mos i qeveria ato gjëra. Ja ti them. Ta këtë gjë. Pra, ai është raport të dhënat vitit. Mirë, tash të mbaroj, unë të dëgjova me vëmendje ty, tash do të mësh ti mua klas. Pra. Pra, këtu janë këtu ngrihet problemi shumë i qartë. Dhe unë mendoj që neve në vend që të ulemi, të themi pse jemi këta ndisur të gjendje. Pse jemi në të situatë? Pse kriminaliteti shqiptar është bërë tashmë i frikshëm dhe i rrezikshëm për sigurinë kombëtare të vendeve partnere tonat? Nuk është vetëm që ngriti Holanda, e ka ngritur Franca pak kohë para problemin, lidhur edhe me azilantët. E ka ngritur Gjermania. Me azilantët, fëmijëve u bë marrëveshja me Francën. E ka ngritur Gjermania. Pra, ministri Xhafaj, pra, gjithmonë ne dalim përpara këtyre gjërave. Mi po, këta kanë një gjë më zoti dashur. Këta çdo kritikë që bëhet, edhe nga partnerët më të mirë, kërkojnë ta marrin me romuze, me batuta, të tallen me ta, siç u tallën deputetët holandez para disa muajsh kryeministit shqiptar këtu, në Tiranë u tall. U tall me ata në mënyrë më të egër, në mënyrë të turpshme u tall me deputetët holandez. Dhe pra, në këtë mënyrë ne kemi krijuar një imazh të tillë i cili ka një bazë të madhe. Po zoti Sheo, tash ti dakord. Nuk ka ky kriminaliteti shqiptar është shfaqet për herë të parë në raportet ndërkombëtare? Shiko, kriminaliteti shqiptar, Sokol, nuk shfaqet për herë të parë. Edhe nuk është i vetmi kriminalitet që është në vendet e Bashkimit Evropian. As korrupsioni, as kriminaliteti. Unë nuk po them që mbas raportit Europolit të bëhej atë këtej vizat edhe për italianët, por prapë duhet të jemi pak realistë te kjo çështje që zgjedhjet europiane janë një element i fortë presioni, ëh. Nëse ne mendojmë se votojnë të majtët gjatë. Nëse ne mendojmë edhe ata që mbështesin qeverinë, pra ka diçka që nëse ne mendojmë që Europa demokratike. Pa anë shkaluar problemet tona, po. Ku ne aspirojmë të shkojmë. Po. Na vendosnë të tilla damka mbi kuriz, vetëm për sa lufta të bësha politike është gënjeshtra më e madhe dhe rregon që skuptojmë asgjë. Pse jemi vetëm ne që kërkojmë? Pse nuk kërkojnë për Bosnjën të vendosen vizat? Pse nuk kërkojnë për Maqedoninë të vendosen vizat? Pse nuk kërkojnë për Malinë e Zi të vendosen vizat? Po kërkojmë vetëm për Shqipërinë, a kemi bërë një pyetje të gjë? Bosnja ka kaq shumë probleme etnike, konflikte të tjera. Pse kërkojnë për atë? Po kërkojnë për neve? Pra, këtu është diçka e madhe dhe këtë unë mendoj, shikoj, unë nuk e them me këtë dashje, them me këtë qartje. Ne duhet unë të mendojmë dhe të gjykojmë. Kush janë arsyet? Pse u ka të ndisëm kështu? Pse na konsiderën delen e zezë të Europës? Qa du të bërë me dalim nga kjo vorbul e jegër ku jemi futur dhe ku vëshojmë poshtë e në poshtë? Pse kriminaliteti jonë është forcuar? Është forcuar, sepse është forcuar Shqipëri. Reflekton gjendjen e kriminalitetit shqiptar. Leco materialin e Departamentit të Shtetit. Shqipëria e vënd kryesor në kultivimin e drogave dhe në trafikun e drogave. Ka gjë më të mërshme se kjo? Dhe a i zotria, zëndës ministri jashtëm, del dhe bënd sa përshkrime surrealiste, duke ujtuar se i mbush mendin njerëzit me ato që tha. Pra, janë disa raporte që vinë të tilla. Ku do shkojmë këtu? Bëjmë pyetjen vetes së gjë. Ta them pse? Edhe kur kanë të filluar e keqja Shqipërisë. E madhja. Ta them unë edhe vitin. E keqja e madhe e Shqipërisë filloi me kanabizimin e vendit. Pak vite përpara. Unë kam thënë që ahere, i kam qenë i pari që kam ngritur, kam thënë Shqipëria Republikë Kanabis. Pse? Nga xhiro e kanabisit në Shqipëri u akumuluan rreth 10 miliard euro dhe këto u shpërndan grupe kriminale. Grupet kriminale me ato para blen zgjedhjet, zotruan institucionet në Shqipëri
dhe eksportuar në Europë. Pse në Shqipëri një vend i vogël me 3 milion banor bëhet problemi madh i kriminalitetit në Europë? Do burime ndaj financiare kjo nga kanë ardhur. Erdhën në radhë të parë nga kanabisi shqiptar, këtu, nga kultivimi. Pastaj u kaluar në traficjet e heroinës, kokainës. Jo, dini, un kapën 180 milion euro kokainë. Dhe su gjithë nga vinë, ku kujt ishin. Pra, si shë, pra, e gjithë kjo u krijuar në një armë, në një të tmerrshme kriminale që shkatroi Shqipërinë. Dhe tashmë është përhapur dhe në Europë. Okay, zoti Milo, e shikoni kaq të errët pasqyrën e ish homologut tuaj? Sigurisht që ndaj shqetësimin me Tritanin për imazhin e Shqipërisë që po dëmtohet, nuk besoj se jam në një mendje për mënyrën se si i adresohet Tritani, sepse kjo nuk është një fenomen i këtyre ditëve, apo edhe i këtyre viteve të fundit. Ja të kemi prezent, kemi qenë në mënyrë aktive në politikë dhe vazhdojmë të jemi, kemi qenë në detyra të rëndësishme shtetërore dhe e dim dhe kemi ndjekur me vëmendje që ky është një fenomen shqiptar që ka ardhur gjithnjë në rritje me ulje dhe ngritje të tija. Sepse ky fenomen ka ekzistuar edhe para 2013-ës kur ju lat pushtetin. Dhe ka qenë një shqetësim edhe atere. Edhe kuotat e migracionit nga Shqipëria nuk kanë qenë të vogla edhe atere. Dofta, për një arsye ose një tjetër, që mund të analizojmë, këto kuota kanë pësuar rritje në 2-3 vitet e para, ndërkohë që tani janë më të stabilizuara, mendoj unë. Dhe fenomeni që ngre Parlamenti i Hollandës është një fenomen që ndeshet edhe në vendet të tjera të Bashkimit Evropian. Apo jo, e kemi ndeshur edhe në Francë, si shtatë dhe juve, e kemi ndeshur edhe në Gjermani, e kemi ndeshur edhe në Angli, e kemi ndeshur. Unë kam qenë prezent, kam takuar shqiptar shumë në gjithë të vendet. Edhe në Angli, në pavarësisht aty ka akoma regjim vizash, nuk është se kriminaliteti shqiptar është jo aktiv, është shumë aktiv. Është goxha i madhe i fortë. Bile, ajo është adresa finale ose finalizimi i gjithë ekipeve shqiptare, atje duan të shkojnë. Se ka kushte me sa duket që ata i lakmojnë për shkak të aktivitetit që kanë. Pra, me pak fjalë duhet të them që ne sigurisht nuk është mirë. Vendimi që ka marrë parlamenti. Për imazhin, Shqipërisë është patyshim dërmues, por si imazhin e Shqipërisë. Pastaj sa do na dëmtoj? Dërmues është, sa do jetë dëmtues le ta diskutojmë. Është i dëmshëm. Për të vërtetë, qoftë edhe një fjalë të thuhet, qoftë edhe dy gazeta të shkruajnë se kanë shkruar edhe gazetat kryesore holandeze. Po patjetër, se është unë lexova dhe ambasadorin Bosch, ish ambasadorin e OSBE-s në Tiranë, apo jo, i cili me ndjenjën e dashamirësisë e trajton problemin dhe theksonte me keqardhje që dy nga gazetat kryesore holandeze e kanë trajtuar problemin shumë seriozisht dhe përpunohet opinioni publik. Po patjetër. Do ta pranojmë gjë. Por edhe ta dramatizojmë, nuk duhet ta bëjmë. Mendon që nuk dëmton zoti Milek, nuk e dëmton Shqipërinë në momentin që të paktën zyrtarisht pritet një mendim qershor, pa arsye ai mund shtyhet. Duhet jemi realistë që e dëmton. Duhet jemi realistë që e dëmton. Nuk thash vrasim veten. Duhet jemi. Pse? Po. Pse? E para e punës sepse Shqipëria ndodhet në prag të marrjes së një vendimi që të Bashkimit Evropian e qershor. Dhe gjithsesi, edhe gazetat shkruajnë mjaftojnë dhe përpunojnë një imazh negativ për Shqipërinë. Aq më tepër që këtu në këtë rast kemi të bëjmë me një institucion të një vendi anëtar të Bashkimit Evropian që shquhet për nivelin e demokracisë. Dhe që kërkon të respektohen jo vetëm liritë e drejtat e njerëzit, që është një nga drejtimet kryesore të politikës jashtme holandeze në marrëdhëniet me vendet kandidate, por gjithsesi edhe është një vend i cili ka shërbyer dhe shërben si një vend tranzit për drogat e forta dhe është e njohur dhe kjo që Holanda vuan shumë nga problemi për se e shpikën shqiptarët për shkakun situatën por në Jordanë. A do na dëmtoj nga pikpamja institucionale? Unë besoj se jo. Do të na dëmtoj dhe mund të na dëmtoj në imazh, por jo që vendimi i parlamentit holandez do të mund të krijojë bindje tek institucionet e Bashkimit Evropian, radhëpartë Komisioni Evropian, por edhe tek vendet e tjera anëtare se Shqipëria është një problem i madh për të ndalur dhënien e vizave ose lëvizjen e listës. Një gjë vogël kam. Unë mendoj Paskal që kjo e dyta që mbytet tavolinë. Jo.
Po, po, nuk kemi ardhur për folja, kemi ardhur për të bërë tjetër. Meqë ngacmohen fillim, po ngacmohen tani. U mendoj që kjo e dyta, Pascal, është sekondare. Sepse në radhë të parë është goditja politike dhe imazhi tonë të madh, që ka reperkusione edhe për hapat tona të tjera, vendimin do merren ndaj Shqipërisë. Dhe që ne do të bëjmë vetes pse? Pyetjen e madhe. E dyta, e para. E dyta, Pascal, kjo që ndodhi është një precedencë, nuk ka ndodhur për asnjë vend tjetër të kërkohet rivendosja e vizave. Pra, unë sinqerisht po ta them, unë jam konsultuar edhe me deputet të vendeve mike që kemi, më thonë të çuditur, është hera parë që ndodhin gjë të tillë dhe asnjë nuk e di se si do janë hapat atë të tjeshme. Bile një pyetje se disin bën sa miq të mi shumë të mirë, më thanë po sikur të ngrihet një vend tjetër të krijojë një gjë për Shqipërinë. Efekti zinxhir që thoshe zonja kryer malli. Po kjo da... ishte Pascal. Pra mos e marrim me kaq që ja ja ta plasim të pjesën kjo është mbesh po. Bie dakord që tani unë e dëgjova debatin këtu me vëmendje, me shumë respekt edhe për zotin Dedja, ne kemi punuar bashkë gjatë kohës që unë kam qenë ministre e integrimit evropian. Çështja është që në fakt zoti Dedja nuk duhet ishte këtu sot. Sepse këtu duhet ishin përgjegjësit real të situatës, përfaqësues të ministrisë brendshme. Duhet vinte ministri jo. I jashtëm, i vërteti. Dhe ministri i jashtëm i Shqipërisë. Pse e them këto? Sepse zoti Dedja është shumë teknik në punën e tij. Dhe në fakt për këto shifra, po ka një diskutim teknik te kjo zonja Gjosha? Flasim edhe për anën teknike, po në këto momente kemi kaluar në një politikë shumë të thellë, fatkeqësisht. Ku qëndron problemi? Problemi nuk mund të diskutojmë sot Holanda vuri vizat. Nuk është ky momenti në cilin ndodhet Shqipëria. Dhe nuk do ta uroja kur që dhe etapat që do të vinë të çonin pikërisht në një vendimarrje të tillë sepse rrezikojmë sipas jush? Katastrofale. Po të mendosh se cilat janë etapat, jo vetëm që do të jetë një procedurë shumë e gjatë diskutimi në qeverinë holandeze, më pas në Komisionin Evropian, Parlament Evropian, dhe deri në një vendim përfundimtar të Këshillit, pra do të ketë shumë etapa dhe besoj që do të ketë një hetim të thellë të kësaj çështje, sepse edhe nuk mund të kalohet aq thjesht, por për mua nuk është ky thelbi i debatit. Sot Shqipëria ndodhet para një vendimarrje shumë të rëndësishme që është edhe ajo e çeljes negociatave. Dhe nëse do të bëjmë një analizë teknikisht po doni ju, se si do të merret vendimi, atëre unë po deklaroj këtu sot që Parlamenti Hollandës do të jetë ai që do të ketë një diskutim të posaçëm për të mandatuar më pas ministrin e jashtëm, si dhe kryeministrin holandez. E thoni me siguri këta po e thoni nga... A tjetër që po, Bundestagu Gjerman dhe Parlamenti Hollandez kanë gjithmonë një diskutim para vendimarjes procesit zgjerimit për cilin do vend i cili aspiron të jetë pjesë e bashkimit Europian. Që do të thotë që dhe për Shqipërinë do të ketë një diskutim të posaçëm. Atëherë, cili është sinjali? Sinjali është që nga momenti që u krye ai diskutim para disa ditësh në Parlamentin Hollandez, për mua sot është e qartë që Shqipëria e humb trenin e qershorit për çeljen e negociatave. Do të ketë shtyrje apo jo për arsye të vendimarrjes, për arsye të çështjeve të brendshme të Bashkimit Evropian, do të ketë shtyrje për arsye të vetë zgjedhjeve që do të ketë Bashkimi Evropian. Kjo është. Po thoni zgjedhjet evropiane s'nikojnë fare te kjo te ky lloj qëndrimi zonja Gjosha. Se si ka mundësi partit majta, partit djatha... Tani, zoti Balla... Parti që mbështesin qeverinë... Para se unë të bëja atë analizë... Nuk ko që qeveria thotë nuk do të aqojmë Bruxelles që është... Pra, para se të bëja atë analizë... Ka një ndikim... Kam qënë përgjese e këti procesi dhe në rrath të parë do duhet të kthesha gjithmonë tek vetja. Pra tek vëndim. Dhe unë do të pyesja këtu sot. A kemi ne një problem me krimin organizuar? A kemi ne sot realisht një problem me partneritetin që ka krimi organizuar me disa instanca, sepse unë nuk do të mundja kur të thoja që gjithë qeveria është e kriminalizuar, me instanca të larta të qeverisë. A kemi ne sot një krim të shtuar edhe në vendet anëtare të Bashkimit Evropian? A kemi ne sot më shumë azil kërkues? A është kjo një fenomen që ekziston? Tani të lutem. Bas shifrave. Zoti Dedja. Qeveria holandeze. Qeveria holandeze. Do të flasim edhe për Francën, po doni ju, sepse problemi është i një efekti zinxhir që kjo mund të marrë. Dhe, pastaj, nëse ju i keni këto shifra, janë publike. Atëre, para pak kohësh,
këto janë çështje që janë ngritur si nga policia e Hollandës, ashtu dhe nga prokuroria. Sot deklaruar edhe nga vetë deputetja, e cila mohoi publikisht që kishte dhe marrëdhënie me politikan të ndryshëm shqiptar, për cilët ajo ishte akuzuar ditën e djeshme. Tani unë dua t'ju pyes sinqerisht, sepse ndoshta ju nuk jeni këtu përgjegjësi kësaj fushë. A ka pasur një komunikim të drejtë për drejtë prokuroria shqiptare, policia shqiptare, ministria e brendshme me institucionet e Hollandës për të diskutuar mbi këtë problematikë që ata kanë? A ka pasur një diskutim të thellë mbi çështjen që doli dhe vetë ministri i brendshëm pak ditë më parë, ku publikua dhe një video madje nga ambasada holandeze, ku ai fliste pikërisht për qytetarët shqiptarë që kërkonin të kalonin nga Holanda përmes Holandës në Britaninë e Madhe, se këto janë çështje serioze dhe kur bëhen publike dhe kur bëhen dhe një publicitet aq i madh, unë besoj që kjo është e rëndë dhe kërkon një marrëdhënie institucionale të një niveli tjetër, jo të këtij që kemi ne sot, sepse ai diskutim i Parlamentit Holandez mua personalisht më tregoi që institucionet shqiptare kanë dështuar në marrëdhënien e tyre me institucionet e tjera partnere, të Hollandës apo të kujtdo shteti tjetër. Por edhe nëse këto shifra që ju thoni janë në ulje, a kemi ne sot një dështim të diplomacisë shqiptare? Sepse kurse si, nuk do të mendoja që diplomacia jonë, duke ditur pikërisht këtë problem që kanë parlamentarët holandezë, do të lejonte që të ndodhte ky lloj diskutimi. Ose më saktë, si mund ta ndalonte zoti Deti sa kohë? Sepse nëse unë do të isha në karriken e zotit Cakaj, që e quan veten ministër të jashtëm në detyrë, një term edhe ky i pa menduar dhe antikushtetues. Kryesisht antikushtetues. Unë nuk do të dilja dje në News 24 dhe në ABC News, por do t'i kisha hyrë për avionit, për të shkuar në mënyrë urgjente, për të diskutuar me të gjithë homologët, me institucionet, për të ulur dhe për të parandaluar mundësin e vazhdimësis së këti debati. Okay. Sepse ky debat do të cënoj rënd qeljen e negociatave Shqipëris. Po e them këtu sot që shori është një përgjigje negative, por nëse do të vazhdohet me këtë loj mundësie, kam frikë se edhe nëse do të shtyhet vendimi, do të kemi sërish një pull të kuqe, pikërisht në këtë proces historik për Shqipërinë. Po kuqe nga dritat e kuqe të Amsterdamit. Po Sokol. Faleminderit për pyetjet. Së pari jam plotësisht dakord me zonjën Gjosha dhe me zotin Shehu që unë nuk jam këtu për të bërë debate me slogane partijake. Debatet me slogane partijake bëjeni me përfaqësues të partive politike. Unë nuk jam i tillë. Keni 30 vjet që i bëni debatet me slogane të tilla, me rezultate që shihen dhe me nivelin e debatit që shikuesit e njohin mirë. Tani, së pari, unë ndaj shqetësimin që kemi të gjithë këtu për imazhin e vendit. Ajo që po thoja unë është që duhet përpiqemi, siç besoj se tha dhe zonja Gjosha, që ta mbrojmë kur cënohet në mënyrë të pamerituar. Tani kjo fjala e pamerituar që po them unë nuk ka një kuptim politik, mbrojtje me çdo kusht të qeverisë apo gjëra të tilla. Ka një kuptim teknik shumë preciz dhe fjala teknik nuk është fjalë keqe. Që do të thotë që kushtet janë të përcaktuara qartë dhe nuk është e merituar në kuptimin që nuk plotësohet asnjë nga kushtet për të vendosur mekanizmin e pezullimit përkohshëm të vizave. Pra e thoni qeveria holandeze, siç edhe ka thënë, nuk do ta çojë më tutje çështën, pavarësisht saj. Qeveria holandeze është në një situatë komplekse. Nga një anë ka këtë kërkesë të parlamentit, nga ana tjetër. Çfarë do bëj? Si keni sinjale? Nuk ka bazë ligjore. Nuk ka bazë ligjore për të detyruar. Tani është detyruar ta çojë qeveria holandeze. Kimin me qeverinë holandeze, siç ju duhet ta dini mirë sepse informacionet janë publike për komunikimet e agjencive tona lisbatuese, me agjencitë lisbatuese të Holandës, ishte edhe sekretari i shtetit për çështjet e emigracionit para 10 ditësh këtu dhe produktin e saj e patë se dhe produkti është gjithashtu publik. Do me thënë, qeveria holandeze, ekzekutivi holandez, vlerësoi bashkëpunimin me agjencitë ligjzbatuese të Shqipërisë, jo vetëm bashkëpunimin, por dhe rezultatet e arritura. Rezultate që unë i përmenda këtu. Tani, çështja tjetër që ushtrua, që nuk është ajo e vizave, po çështja e
marrës së datës, po. Hapjen e negociatave të antarësimit. Andikon, sigurisht ndikon. Sigurisht, Gjermania dhe Holanda janë dy vende në cilat, para se të votoj ministri jashtëm dhe kryeministri në Bruxelles, duhet marri opinionin, jo detyrues nga ana juridike, po duhet marri opinionin e parlamentit. Kështu që kjo sigurisht që ka një ndikim. Pyetja që besoj ushtrua nga Zoti Balla është se pse do të ndikoj. Pra, ndikimi ndodh se pse kemi një situatë në teren të tillë që tregon që Shqipëria nuk i plotëson kushtet për hapjen e negociatave, apo kemi faktor të tjerë që nuk kanë të bëjnë me këtë, po kanë të bëjnë me politika. Kemi faktor të tjerë apo edhe faktor të tjerë antare? Se dhe edhe a është edhe apo kemi faktor të tjerë? Tani kushtet, sepse edhe sigurt gjërat janë si thoni ju Sokol, pra fakti që një farë dështimi qeverisë për ta shitur ndryshe këtë çështje ekziston. Pra, ka një dështim të gjithë hierarkisë. Si që unë mbaj mend, Zoti Tahiri ka qenë në Holandë si ministër, Zoti Xhafa ka qenë në Holandë si ministër i brendshëm. Pra, nuk është se ka patur temi kontakte dhe bashkëpunim, prokuroria ka pas kontakte. Që Shqipëria ka. Por rezultati është imazhi, perceptimi, unë këtë nuk e mohoj dot. Imazhi, perceptimi është diçka që krijohet në vite, nuk krijohet në 1, 2, 5, 10 vjet, krijohet në shumë vite dhe po u krijua ndryshon shumë ngadalë. Prandaj quhet imazh. Çështja është e kemi këtë problem imazhi. Imazhin e vendit duhet ta mbrojmë të gjithë, sepse si lëvizja pa viza, si hapja e negociatave, ndoshta edhe më shumë hapja e negociatave, janë procese jetike për vendin, janë interes madhor kombëtar, janë interes ku nuk duat juhi politikës, po ku nuk mund të ripa thënë që forcat politike dhe në vende me situatë shumë të tensionuar politike, si ku di unë fqinjë në Macedonia e Veriut, ku forcat politike bëhen bashkë. Prandaj kjo pytje mbetet, pse do të ndikon të kjo në vendimin për hapjen e negociatave të antarësimit. Ani për hapjen e negociatave të antarësimit, edhe këtu kushtet, si që ju e dini mirë se keni punuar me të, edhe këtu kushtet janë përcaktuara qartë, janë 5 kriteret për hapjen e negociatave të antarësimit. Po edhe mënyra e vlerësimit, që të mos mbetet, unë mendoj, ti mendon, opozita mendon, shumica mendon, ky vend antar mendon ndryshe, ky vend, një vend tjetër antar mendon ndryshe. Që të mos mbetet këti subjekt, aktiviteti, ka një proces vlerësimi. Ka një institucion, që është Komisioni Evropian, i ngarkuar të bëjë një vlerësim objektiv, të paranshëm. Po, dakor, po vendimi pastaj, vendimi është politikë, po po flasim për vlerësimin, për plotësimin. Pikërisht po them. Pikërisht për këtë. Është tjetër dhe nga njëra se ju shtuat. Se komisioni na e dha që vjet. Problemi është shtuat. Ju e thonë që 2016-ën. Edhe këtu problem tjetër pastaj mes komisionit dhe vendeve anëtare. Edhe dhe prandaj mua më duhet të flas për vlerësimin objektiv. Se ju është, domethënë, e di sa ndodh qeveri, ju si qeveri toni është problem i zgjedhjeve europiane. Opozita thot është problem i qeverisë. Prandaj kam një përshtypje që e vërteta është diku në mes. Sokol, a ka mundësi? Gjyqtari i paanshëm është Komisioni Evropian. Po. Dritan, po pastaj ka Paskali se i ka vënë hak. Kemi atë debati. Çiko, mua më duket se ta zotrinë të qeverisë vazhdon me sofizma. Vazhdojmë me sofizma sepse nuk kanë argumenta, ky është problemi. Së pari njerë këta knaqe me Luk Bosh. O për mirë kërkojnë të gënjejnë njerëz me Luk Bosh. Por, mendimi i komisionit është një procedurë dhe kaq. Vendimin e mërkshili, që më duen mua vendimin e komisionit ku nuk arin fund. Ato janë të gënjejnë shvetën. Do thonë të lafaj më të keqe, po s'po të them të atë fjalën e keqe. Pra, është e tillë është. Vendimi, unë di, e morëm status apo nuk e morëm? Atë hapëm negociatat apo jo? Pik, kjo është çështja. Pastaj edhe ambasada, edhe Këshilli i Ambasadorëve, edhe komisioni, por mos asnjë vlerë. Rusia ka finalizimi. Ato janë pastaj gjithë një cikël të tërë procedurash që shkon këtu. Dhe o rrëzohesh apo fiton? Ne jemi rrëzuar. Pra, ja një son të vazhdoj diçka, edhe çka. Pra kjo është çështja dhe këtu duhet jemi. Së dyti, nuk është vërtet. Nuk është e vërtet që ka një qëndrim negativ ndaj Shqipërisë, ka pas vitë. Jo, Shqipëria pak vite përpara liberalizoi vizat, ne s'kishim vizat, ne liberalizuam. Është shumë e vështirë kjo është heqen të marrësh atë kjo është heqen. Ne liberalizuam vizat, ti ishin dakord? Ne hyjmë në NATO? Ishin dakord? Po
Pra, përkundër për Shqipërinë kishte një opinion shumë pozitiv. Dhe po çikosh, ky opinion nga procesi janë 2016-ën, komisioni dha. Dhe më pas. Edhe po urizoj qielli. Arizoj qielli, ç'i duhet mosh za komision, mos duhet fare. Për data, për data. Nuk më azje për data, për data mos do. E more. Po cim kushtesh. E more. U kjo është pyetja ime. E more apo jo? Po provimin, o e merr ose merr, nuk ka tash e mora për gjysmë. E merr, po me atë shprehje. Nuk ka për e mora për gjysmë, pra ja një sekondë. Një sekondë. Së dyti, së treti, së treti. Po s'ka s'ka është së treti, lutem, ti jam gjallë. Është shumë i komplikuar. Po. Sokol. Është shumë i komplikuar problemi. Problemi nuk është vetëm se Shqipëria është bërë një eksportues e krimit, por në Shqipëri inicionet janë kapur nga krimi. Dhe ky është problemi i madh. Dhe prandaj një Shqipëri ashtu në një vend me inicionet të kapura nga krimi, që eksporton krimin. Në këto dimensione, në këtë mënyrë, në këtë mungesë kontrolli, dhe këta fshihen mbas gishtit. Këta fshihen mbas gishtit ose mbas gjezës fikut, edhe nuk pranojnë, nuk kanë, nuk jo pranojnë, po nuk kërkojnë të shohin të vërtetën sepse realisht janë brenda të e keqja. Dhe po problemi. Po mirë. Tani e para punës ju bëj thirrje kolegëve që Sokolin ta kursem nga apelacionet politike. Sokoli është një diplomat karriere. Dhe sa ka ardhë këtu, pas falë diskutim me neve. Jo, një minutë. Sokoli është, jo, të lutem. Unë të dëgjova me vëmendje. Sokoli është një diplomat karriere që ka punën e vet. Absolutisht. Dhe që nuk përfaqëson parti politike këtu. Unë personalisht, kam mendim të mirë individual për ato, absolutisht, një prej vitesh. Kam asgjë. Ta kursejm pak. Nuk kam asgjë. Por ai përfaqëson sot të keqen, ky është problemi. Jo, ai përfaqëson dikasterin që merret me zbatimin. Gabibania është administratë, përfaqëson Shqipërinë. Ai përfaqëson Shqipërinë. Sokoli mbrohet vot. E ka dërguar qëllimisht, ëh. Ka nevojë. E ka dërguar qëllimisht ose buni mirë vetë ka dërguar këtë këtu. Jo, e ka për të shpjeguar procedurat si do mos të debati i Sokolit se si funksionon mekanizmi i marjes vendimeve për të qështje tani, përsa i përket qështjes që po diskutojmë vërtet është një shqetësim që duhet në shqetësoj të gjithve si qeverin që pa tjetër është përgjegjësia e drejt për drejt për situatën në shqipërinë. Dhe unë jam dakord me zërat kritik që qeveria duhej ta menaxhonte çështjen në mënyrë shumë më profesionale, në mënyrë shumë më të drejt për drejt dhe në mënyrë shumë intensive. Sepse ky nuk është një problem që ka lindur sot, ky është një problem shumë vjeçar, një problem i manifestuar jo vetëm në Hollandë, por edhe në vëndet e tjera. Pra, vëmëndja e qeveris duhet ishte shumë erë më e madhe se qëfar ishe për të amenagjuar sa më mirë këtë, aqë më tepër, kur ndikon shumë për hapjen e negociatë. Po, qëndrimi i opozitës, ju duket korekt, zotë Milo? Qëndrimi i opozitës nuk më duket korekt, jo thjesht për shkak të kritikave që i bën fenomeneve, ose për shkak të kritikave që i bën qeveris për përgjegjësi që ka qeveria në proces. Opozita ka të drejtë të bëjë këtë gjë. Por, edhe ka dhe s'ka drejtë. Ka të drejtë për shkak se është opozit dhe është detyre opozitës. Sot po se jo, e mora po se more, si shtatë rritale, e mora jo. Por, nga ana tjetër, nuk ka të drejtë, dhe këtu vi në pjesën kritike për opozitën, nuk ka të drejtë që ta të tregoj një militantizëm shpesher ekstrem për një çështje që edhe ajo duhet të bëqmos që të kontriboj që imazhi i Shqipërisë të përmirësohet dhe jo ne me duart tona t'i nxjerrim sytë vehtes tonë për para ndërkombëtarëve. Unë jam dakord që të kritikohet qeveria sa më shumë që t'jetë e mundur. Edhe është e drejtë e opozitës. Por nga ana tjetër, nuk duhet që të te i kalojmë masën e kritikës për t'i bërë dëm vëndit tonë. Po kur ka një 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 Nuk impakton asësi në asim mënyrë lëvizjen e lirë të qytetarëve shqiptarë. Zero. Ne themi që ka drejt Ministri i Drejtësisë dhe Sigurisë i Hollandës, që ai vendim ishte një vendim në hava
pa asnjë impakt njëherë mbi pasaportet e shqiptarëve dhe për arsye të zgjedhjeve të tyre elektorale. Nëse ata kanë arritur në konkluzionin që duke i bërë shqiptarët gogol marrin më shumë vota se do t'i mbrojnë njerëzit nga gogoli që ata e krijojnë vetë, kjo është politika e tyre. Është e turpshme që Partia Demokratike Rrugore dhe shoqja e saj e rrugës, Lëvizja Socialiste për fall, festuan në mënyrë cinike dhe përbuzëse për shqiptarët një vendim kundër shqiptarëve. Në gjuhëm kryeministë në rëkon e kranë, kemi një status të nënkryetarit Partisë Demokratike, cilë në pas e hoqë këtë në rrjetet sociale, pas fitores Ajaxit ndaj Juventusit, ekipi për cilin bën tifo edhe kryeministri i vëndit, jo rrallë e ka thënë këtë, Edi Rama Hollandeza do të anë kokën Ajax Hollanda dhe Luzin Basha. E hoqë zoti Spau këtë status, zonja Gjosha, po zotë Sheu, po... Ta një të gjitha këto nuk kanë asë një vlerë, zotë Bala. Duket pak si duar trokitik. Unë nuk ka marrë të disoj për statuset që vendosën, da së di fare janë reale, po shë asë më intereson. Nuk... Ne kemë arti jemi serios. Mundem? Pa tjede. Serios. Për mua këto nuk kanë asë një loj vlerë. Dhe jo vetëm që nuk duhet jenë pjesë e diskursit politikë, por a ishë më tepër a i fjalimi mbajtur në parlament nga kryeministri, sa do sofizma që të përdoren, sa do fjalë që ndoshta mund të kënaqin publikun deri diku, sepse duket si një lloj show dhe një lloj propagande, kjo nuk është politika reale me cilën duhet veproj Shqipëria. Dhe ky është problemi më i madh i imazhit tonë. Folët pak më parë, zoti Milo, për çështjen se si vepron opozita dhe me ndërkombëtarët. Ju thënë vërtetën, keni përballë dy përfaqësues që janë shumë të kujdesshëm në komunikimet me ndërkombëtarët. Unë kam qënë në takimin me përfaqësuesit holandez para një viti, para se të merre i vendimi për që negociatave vjetë, dhe ka qënë një debat shumë real, shumë i sinqertë me spalve, duke mbrojtur gjithmonë interesat kombëtarë. Sepse në rrath të parë, çfarë dolli probleme është ketë Shqipëria, për mua personalisht, duke njohë procesin, mendoj që procesi integrimit evropian vjen i pari. Pse? Sepse Shqipëria nuk ka një kulturë të ndërtimit shtetit. Po ta kishte, këto du ta kishte bërë pa ndihmën e bashkimit evropian. Dhe duke qënë se nuk e ka të domosdoshme, vitale, është jetike për ne, ai proces. E është i vetmi proces konkret ku duhet hyrë. Por çfarë ndodhi? Momentin kur ne dolëm nga i takim, fakt nuk ishte opozita ajo që dëmtoi imazhin e vendit. Ne kemi pasur një diskutim të kryetarit kuvendit në atë kohë, zotit Gramoz Ruçi, duke ju kundërvën deputetëve holandez, sepse ata konstatuan një realitet ndryshe nga ajo që thoshte qeveria shqiptare. Po, janë është ato mund ta them si gazetar në editorial, ne kishim po, a mund të lejohet kryetarit kuvendit të flas në atë mënyrë apo t'i drejtohet në atë mënyrë edhe parlamentarëve të një vendi anëtar, të cilën ne kemi partner dhe kemi të nevojshëm të vazhdojmë të kemi partner. Pavarësisht ata e kanë atë lloj koncepti, po puna jonë duhet të jetë që t'ia ndryshojmë konceptin, t'ia ndryshojmë imazhin që ata kanë për Shqipërinë dhe duhet vendosim faktet përpara. Por jo t'i themi që bëni mirë që ikni se erdhët në mëngjes. Nëse mund të shkruat disa letra bosh dhe pastaj u kthye. Jo, ky është thelbi zoti Dedja. Dhe ta them unë pse është thelbi. Sepse kur ke një kryeministër që i kundërvihet këtyre deputetëve, atyre i lindet drejta dhe janë të drejtën e tyre që më pas të kthehen në vendin e tyre dhe thonë që këta nuk janë partner serioz. Raportuan parlament ata. Këta nuk janë partner serioz, këta nuk e kanë seriozisht procesin e integrimit, këta nuk e duan çelën e negociatave dhe nuk kanë fakte që të na bindin ne që realisht kanë bërë punën që kanë vendosur Komisioni Evropian me pikat përpara dhe me kushtet që duhet të përmbushin. Sepse ju folët pak më parë edhe për Komisionin Evropian, po vetë Komisioni Evropian ka çështje ende të pasqaruara me vendet anëtare për mënyrën se si funksionon, procedurat që ndjek dhe faktin që nga një instancë teknike në fakt fatkeqësisht është kthyer në një instancë politike dhe ky ka qenë debati imi dhe gjatë kohës që kam qenë ministre, jo vetëm sot që jam në opozitë.
Dhe në fakt, ky është debati që komisioni ka dhe me vëndet antare, sepse i dalin faktet të tjera vëndeve antare, pra, realiteti që ata jetojnë, dhe me thënë, pas me letrat për që dërgon... Nda një vendi antar, vjen një surm nda i komisionit e Europian. Tani nëse se... mundem, nëse mundem, nëse mundem. Unë nuk doja tani, që ti të bësh e politikë, po në që ose të bësh politikë, atër hajde ta diskutojmë në mënyrë politike dhe... Unë po përpiqem shumë që të mos jem. Së është puna, jam unë politikë, nuk jam politikë. Puna është se kemi nevoj për një debat racional, kemi nevoj për qartësi ndaj publikut që na ndjek dhe për respekt ndaj publikut që na ndjek. Kemi nevoj të meremi me çështje që ata i shqetësojnë, dhe jo të meremi çfarë tha ky, çfarë tha ai, si e tha ky, si e tha ai. Pse ju jeni kriteri të vërtetës që vendosni kush janë çështjet që do të diskutojmë ne? Mund ta thotë ai të vërtetën sipas çfarë do të shëhoj, ta lëm. Njerëzit janë të lodhur, mos ai buzime ne të flasim. Ka këto debate dhe kanë nevojë për qartësi mbi çështje që i shqetësojnë vërtet. Dini qartësojnë erë. Siç është. Mos u çefni mos kishin. Realizimi vizave, siç është garantimi i lëvizjes lirë, siç është hapja negociatave, dhe të gjitha këto janë sigurisht të lidhura me diçka që është dhe më e madhe se këto, që është modernizimi i vendit. Ky është shqetësimi i qytetarëve dhe ne këtu duhet të përqendrohemi. Tani, apo them unë që Shqipëria nuk ka probleme me krimin e organizuar, nuk ka probleme me korrupsionin, apo dhe me emigracionin e palishëm? Jo, nuk kam luajtur mend që ta them këtë. Jam i ndërgjegjshëm që ka probleme. Jam i ndërgjegjshëm si gjithë qytetarët shqiptar që duam të bëhemi më mirë. Çështja është, mos hapja negociatave, a do të na bënte më mirë apo do të na bënte më keq? Mos hapja e negociatave, hapja çelja e negociatave të antarësimit është një nxitje për reforma. Është një forcim i monitorimit nga institucionet e Bashkimit Evropian, nga vendet antare të Bashkimit Evropian, po që jep instrumenta monitorimi më të thellë, më llogarikërkues edhe publikut të gjerë. Atëherë për sa i përket më fitoni donin të informojmë publikun. Pra, le të themi për momentin një sekond, lutem Trita. Ti bëjmë edhe një pyetje me të karakterit që pastaj ju mund ta komentoni përgjigjen e tij. Pra, ju thoni që nuk pritet një reakcion zinxhir nga vende të tjera, nuk pritet që ky proces të shkojë në Komisionin Evropian, diskutohet dhe më pas shkojë në Parlamentin Evropian, nuk ka gjasa për një gjë të tillë. Kjo është e para. Dhe e dyta, ushtyn së ushtyn negociatat, aq më keq nëse shtyhen, pasi Parlamenti i ri Evropian me shumë gjasë do të shkojë edhe më djatha se paktën sondazhet flasin kështu. Dhe në një rast tillë, a bëhet edhe më e largët perspektiva e çeljes e një date për çeljen e negociatave për Shqipërinë? Tani së pari mekanizmi i pezullimit të përkohshëm të regjimit të liberalizuar të vizave. Në rast se, dhe kjo është një rast se e madhe, qeveria holandeze vendos të aktivizoj mekanizmin, do me thënë të drejtohet komisionit, si që thash, duhet të drejtohet komisionit me të dhëna statistikore reale që tregojnë në rastin konkret një rritje të tillë të kriminalitetit që të përbëjë rrezik për sigurinë e Hollandës. Që ju thonin këto shifra nuk janë. Duhet të drejtohet këto, e thot, siç e thash, qeveria holandeze që këto shifra nuk janë. Në këtë mënyrë, sipas legjislacionit të Bashkimit Evropian, duhet të drejtohet komisioni dhe ky është hapi i parë fare. Komisioni bën vlerësimin e situatës. Nëse ekziston vërtet, nëse plotësohen vërtet kushtet që mund të çojnë në aktivizimin e mekanizmit pezullimit të regjimit liberalizuar të vizave. Komisioni bën vlerësimin e vet dhe në rast se komisioni dhe është prapë një në rast se shumë e madhe, e pamundur, konstaton që kushtet plotësohen apo njëri nga kushtet plotësohet, atëherë komisioni mund të marrë vet komisioni një vendim për një pezullim të përkohshëm deri në 18 muaj për të gjithë vendet, a? Për gjithë vendet e zonës Schengen, apo vendet për Holandën, për gjitha. Ai është zona Schengen është automatikisht. Është vendimi politika e vizave është e përbashkët. Unë bëj atë që quhen idiot question, kupton? Një politikë do të bëjmë pyetje sa më të thjeshtë të marrim përgjigjet e sakta. Politika e vizave është e njësuar. Pra nuk lidhe vetëm për, pra ajo çka bën Holanda, nëse shkon komision edhe trigger këtë lloj procesi, mund pastaj të përfshijë të lëvizjen e lirë në të gjithë zonën Schengen apo. Atë po flasim për lëvizjen e lirë në të gjithë zonën Schengen. Pra ka disa në rast se që janë të paplotësueshme mbi bazën e fakteve, po themi në rast se komisioni konstaton me të dhënë asasiore që ekzistoka ky rrezik i madh për sigurinë e një vendi antar, atëherë merr në mënyrë të përkohshme deri në 18 muaj vendimin e vet dhe për një pezullim më të gjatë se 18 muaj është procesi i zakonshëm legislativ që komisioni propozon dhe vendimi duhet miratohet
nga këshilli, nga vetë tatare dhe nga dhe nga 19 sipas jush, nga 19 sa gjasa ka kjo që ndodh. 0. 0. Liberalizimin e vizave. 0. 0. Po paska një pyetje nga ju. Sokol, Sokol. A mund të jetë? Ja bëj pyetjen, ja bëj pra pyetjen. Po patjetër, tash këtu apo. Po patjetër. Rradhë ka argumente zotë Sheu. Bëri, do i përgjigjet ai disa pyetjeve, edhe sa të bëjë njerëz. Mos u mulzit se. Keni 50 minuta që vdesin zotë Sheu. Jo, dakord, më mua kia sa. Një pyetje që rregullohen, po. Që buron nga referimi që ju bët shifrave në mënyrë formale, e dëgjova këtë përgjigje që dhat ju e këtu e dëgjova edhe nga kryeministri, e dëgjova edhe nga ministri jashtëm në detyrë që shifrat janë të tilla dhe janë në rënje. Diku 15, diku 20, 30. Ju ajo hap shifrat po. Ka të 200 në raport me 2-3 vite më para, apo jo. Pyetja ime është kjo. Shifra në vetvete, pavarësisht se është në rënje, nuk duhet absolutizuar, por duhet parë intensiteti i grupeve kriminale shqiptare në cilësia thoni, jo sasi. Po, cilësia. Ka dy çështje, ka dy çështje, ka të përgjithë shkurt të klasuar. Shifrat flasin edhe për pjesën tjetër, mos haro. Sepse për kufizimi i kushteve për vendosjen e pezullimit është sasior. Kërkesat për azil duhet jenë rritur 50% 2 muajt e fundit. Pra është analizë sasiore që thonë. Është e përcakton në mënyrë sasiore rregulloria që përcakton se si aktivizohet mekanizmi i pezullimit të regjimit liberalizuar. Po në qoftë se një grup, kriminal, një grup kriminal bën 10 akte kriminale. Merë kontrol por në Rotterdamit. Edhe dalin fakte. Mjafton një pesha, për të cënuar sigurinë kombëtare. Pesha e kriminalitetit shqiptar në Holandë, në vitin 2018, të pandehurit, veprat penale, ta themi në mënyrë të thjeshtë, janë 224.500, janë shifra të qeverisë. Po, shumë e drejtë. Vepra penale, 224.500? E 500. Të gjitha aktivitetet kriminale. Në Holandë, në përgjithësi. Ase tonat, tash. Sa nga këto mendoni se... Sa nga këto të pandehur mendoni se tepra 700, the pak 470. 470. 470. Jo, 0.2%. Nuk e di, dakor, dëshoj vojë vogël, por nuk është esenca. Kjo është çështje e peshës kriminale. Po, zoti Sokol, nuk është esenca këtu. Nuk është esenca tek 5 bandit që nuk arrestohen se mund të arrestohen. Problemi është Shqipëria është kthyer në një eksportues krimit. Kjo është çështja, se Shqipëria është kapur vetë nga krimi dhe kjo është për të ardhur keq. Së dyti dua të them, unë falenderoj zonës ministrin se më qetësovi, të drejtën. Se më siguroi që në një mënyrë shumë sofiste që nuk do na hiqen vizat. Ashtu si na siguroi kryeministri para një viti që automatikisht pasi vitit do na hapen negociatat. Apo jo? Jo, ja, nuk e tha. Nuk e tha. Ai tha që negociatat. Për ne tha u hapën. U hapën. Për ne u hapën. Po pra komisioni na e dha pa kushte. Pastaj se shkojnë parlamentet. Se këta janë mësuar, si qeverit punojnë mirë virtuale. Tu është problemi, jo në mënyrë reale. Po i mbështetin dhe komisionin, duhet të thonë. Tu është problemi, kërkojnë të gënjejnë njerëzit me mënyra virtuale. O çështja është këtu, u bë as u bën politik. U hapën, s'u hapën. Tu keni drejt. Jeni sigurt ku po shkojmë? Rezultati është po se jo. Ku po shkojmë me procesin e vizave? Pse vetëm për Shqipërinë hapet ky proces? As për Bosnjën tash pak përpara. As për Maqedoninë, për asnjë tjetër. Pse vetëm për Shqipërinë? Kush e ka përgjegjësinë? Pse para pak vitesh u hoqën vizat, u futën në NATO? Edhe tash i ndodhin kështu kur ta qeverisin? Pra e thoni, po qeverisin ju krimi i organizuar. Kur qeverisin nuk do të shpërfitojë nga lëvizja e lirë. Kur qeverisin njerëzve si shkohet vetë rezoluta. Kur qeverisin ne u goditën qindra grupe kriminale. Tan, rezoluta po ta lexosh, gjithë. Ka edhe një paragraf fundi që flet për qeverinë. Jam dakord me ju. Po përgjithë qeveria është kush është tash për krimin në një. Po nuk është gjithë mocioni, nuk është OIQ-ja e. Pra thonë është goditje për qeverinë. Apo fondacioni, po patjetër. Jo pranimi i realitetit që gjithë ditë ekziston. Jo, është pasojë edhe para kësaj qeverie. E kriminalizimit të institucioneve në Shqipëri dhe e mbushjes me kanabis, se nuk pranojmë që të kemi një rënje të shtetit, jo vetëm qeverisë. Jam dakord. Shteti se nuk funksionojnë institucionet ligjzbatuese. Po kush i kontrollon? Se kemi, pse i kontrollojmë? Paska kemi, i kontrollojmë ne si opozitë? Jo. A here? Nuk po them shteti, janë shteti. Ai që kontrollon. Ne s'kemi gjykatë kushtetuese. Mbi të gjitha s'kemi gjykatë kushtetuese. Kjo është urgjente. Atë do të gjente nga dy urgjente. Elëm ke pjesa dy. Kam diçka tjetër me pjesën e parë. Kam edhe diçka. Kam diçka tjetër. Është në proces. Kam diçka tjetër. Shkaku i kësaj vendimi
të më them tragjik kundër Shqipërisë. Absolut, ja them tragjik sa s'ka ku shoj, ta dijon gjithë qytetarët që mund të gjeneroj, mund të futen në spirale që asnjë nuk e di si do futet, deri sofizmat. Ka dhe një faktor tjetër. Ka dhe një faktor tjetër. Ka dështimin e plot, total, shkatrimin që është bërë ministrisë jashtme dhe politikës jashtme shqiptare këto vite. Okay. Nuk ka më shkatrim, edhe nuk ka gjë me qesharake sa të paraqitet ministrisë jashtme në këtë mënyrë në opinionin ndërkombëtar. Pra, ka qenë vitin 2013, që këtu kemi realisht një politikat nga më absurde të jashtme. Okay, kemi shkatrim të marrëdhënieve fqinjet me Greqinë, kapitullim pasaj para tyre. Aty e ke duke bërë marrëveshje. Kemi kapitullim para tyre, asgjë s'po bëhet, asgjë s'është do bëhet. Kemi absolutisht politikas aventureske në Ballkan. Kemi atë që ne u shkatruam dhe hoqën do, nuk kemi më rolin lider në Ballkan për faktorin për si stabilitet, po e ka Vučići. Kemi partner strategjik që kërkojmë të krijojmë ata që nuk janë partner strategjik dhe hoqëm dorë nga partnerët e vërtet strategjik, po duash urimi dhe flasim një më nga entitetet. Ja, amerikanët. Jo, amerikanët, jo, lërë amerikanët. Kemi sa skema katër këndësash që të çuditshme okay. Që janë krijuar. Zoti është se është tem tjetër. Dhe në fund fare kemi një ministri të jashtëm. Që nuk dim kush ministër. Ai që është ministër thotë ja dash letrën këtij tjetrit. Ky drejtatë duhet të pyesim presidentin Meta për këtë. Unë jam ministri kur është anti kurse. Duhet të pyesim presidentin Meta për atë punë, është ka qenë pjesë në në këtë situatë. Presidenti ka përgjegjësinë e këtij situatë. Ja ka dhënë një letrën. Dhe ai dhe letra është nominale, është personale, përgjegjësitë e personalit ministrit e nuk mund t'i japësh dikujt tjetër. Dakor, dakor, po themi, po flasim para se ndodhte ky kalimi. Dhe kemi një pozicion të dikujt që thotë, unë jam ministër në mënyrë antikushtetuese, se unë nuk kam nasi okay. Vend, ti më gje mua, të lutem më gje një pikë në kushtetutën shqiptare. Dhe në ligjet shqiptare, që thotë ministër okay. Në detyrë. Ma lër vetëm një okay. Sekond. Okej. Një batutë punit nga zoti Gjosha se këtu Sokoli nuk përgjigjet dot. Po. Nuk është batut, e kam më shumë seriozitet këtë. Jo, batut në kuptimin e shkurtësisë, jo të seriozitet. Sepse e gjitha çka dëgjuam nuk mund të jetë kurse si çështje sasie. Është çështje veprimi. Është çështje. Pra ju si ish ministre e integrimit tonë shqiptar nuk është çështje thotë Sokoli. Patjetër, dhe zoti Deta e dy mirë, sepse kur raporton në Komisionin Evropian nuk pyesin vetëm sa grupe kriminale ja ka kapur policia. Po kërkohet i gjithë zinxhiri të dhënave. Kërkohet asetet kriminale që janë marrë të këtyre grupeve. Pra cilat janë konfiskuar. Pse vjen kjo çështje? Është çështje analize. Nuk ka të bëj vetëm me çështje numri nga 400 e ca që në kanë ulur dhe pas ka shkuar 390. Kjo nuk është thelbi. Pse? Sepse sa, çfarë popullsie ka Shqipëria? A mund të bëjmë një analizë? Sa janë shqiptarët që janë Hollandë? Dhe pas ka 400 e ca të kapur atje që kanë kryer krim në Holland. Krasimore, po pra, po ja pra kështu do shkoj analiza për të kuptuar që nuk është çështje sasie sepse në 44.000 raste ka vetëm 400 e ca shqiptar. Po cila është popullësia e Shqipërisë? Cila është popullësia shqiptare që jeton në Holland? A imagjinoni dot ju? Pra nëse kemi 1000 shqiptar në Holland, pas kemi 400 e ca raste kriminale në Shqipëri. Ky është problemi i madh i analizës se si gjithë me pasaportë shqiptare. Shteta shqiptar, Shqipëri, të Shqipërisë. Dy vende me popullsi të ngjashme me tonën. Kriminaliteti në vitin 2018. Letonia 710 vepra penale, Lituania 860 vepra penale. Këto janë vende me popullsi të ngjashme me tonën, po që numrin e emigrantëve në Hollandë ka shumë më vogël. A të pyes për diçka? A mundeni të më thoni për një fenomen i cili ka ekzistuar gjatë edhe në vendet e Bashkimit Evropian, jo vetëm në këtë qeveri, edhe në qeverin tjetër. A mundeni të thoni çështja e Azil Kërkuzëve që sot është bërë alarmante për të gjitha vendet e Bashkimit Evropian? Dhe këtu nuk kam nevojë për shifra. A mundeni të shpjegoni dhe të gjithë bashkë të shpjegojnë sepse Shqipëria ka numrin më të madh të azilkërkuesve, edhe më të madh se sa Siria që është luftë. Ç'a jemi ne? Jemi një vend ku shkaktohet luftë, ka luftë, ku që ikin njerëzit në masivitet. Po shofësh lajmet si shtoni ju të televizionit qendror këto muajt e fundit. Po nuk është çështja e lutam, zoti Balla, kjo nuk është më për të qeshur. Tu mungon, Shqipëria, të lutam, ka probleme, analiza e qeverisë
pse largohen shqiptarët. Dakor, dakor. Tu mungon politikat ekonomike, tu mungon funksionimi shtetit, mungon çdo gjë, mungon shpresa. Kjo është çështja sot. Largimin e shqiptarëve. Nuk është më çështje numra se ulën 100 azil kërkues, edhe nuk do ta ngrej më Franca, sepse Franca vjet ka kërkuar raport posaçëm Komisionit Evropian, për të cilët do të jeni sërish përgjigjës qeveria që duhet i përgjigjet para çelësimit të tjerë. Numrat janë kriteri objektiv. Numrat shoqërohen me analizë. Kriteri objektiv është frenimi i integrimit të Shqipërisë dhe këto propozime që bëjmë vetëm për Shqipërinë, shkatrusën e Shqipërisë. Ky është kriteri objektiv, ku do shikoni? Sokol, unë falenderoj shumë që ishe me mua në turet e mi në këtë pjesë, më ishe me zëvendës ministrin e punëve të jashtme Sokoleta, folëm për ato çka ndodhi në 15 prill, për këtë tutje nuk do ta mbajmë mend vetëm si datën e varrimit të Enver Hoxhës. Por dhe një goditje shuplak tjetër për imazhin e Shqipërisë. Sokol, falenderoj, po sigurisht besoj që të gjithë ne, edhe ju si jeni qeveri, duhet ta keni parasysh se sot Europa nuk është më siç ka qenë dje. Me thënë vërtetën, dhe ndoshta nesër do të jetë edhe shumë më ashpër se ç'është sot. Dhe me thënë vërtetën, javën e kaluar kam qenë në Amsterdam, isha me djalin tim për të parë një ndeshje futbolli dhe kur më pyeti, me thënë vërtetën, një pyetje ofenduese nga policia holandeze se për këtë bësh tifoz lig sot. Pra, për një moment mendova të gënjehet dhe bëj tifoz lig për Ajaxin. Po i thash që tash nuk jam as me njërin as me tjetrin. Por realisht ne qytetarët e rregullt që shëtisim në Europë, sigurisht që e ndjejmë këtë presion në rritje pavarësisht heqjes së regjimit vizave, e ndjejmë presionin në rritje ku shkojmë në Itali, ku shkojmë në Greqi, ku shkojmë në Holland, ku shkojmë në Angli, pavarësisht se jemi themi të rregullt e tjerë tjerë, e ndjejmë që është një presion në rritje. Unë e kuptoj që është presion në rritje padyshim nga popullsitë e tyre. Është po. Por që realisht është një moment reflektimi për gjithë ne dhe përgjegjësia më e madhe në fakt të takon ju se ju jeni në qeveri. Kështu që ju falenderoj shumë që ishit sot dhe ju përgjigjet disa prej pyetjeve. Faleminderit shumë. Ndërkohë në pjesën e dytë do flasim pak për situatën politike në vend. E njoftuam pak të hënën këtu në Real Story se ndoshta janë sinjalet e para se tashmë pjesëmarrja në zgjedhje nuk është më një tabu për opozitën e cila ka dalë jashtë sistemit. Por a janë sinjalet që dolën sot parë nga Këshilli Kombëtar, nga vetë kryetari Basha, se ai mund të rikthehet në sistemin që e braktisi para dy javësh dhe në çfarë kushtesh dhe rrethanash? Për këtë do të flasim në pjesën e dytë ku paneli do të bashkohen dy të ftuar tjerë. Faleminderit zotë Deti. Rikthehemi pas pak.